Edhe su që pi qojnë delivery. A din që pi grohin me motora, fush fush të hip në Po, po, po. A, ta ti shoh, shoh. Pa këto, na këto, na këto. E po unë e keq pagutëm. Pa këto. Ej! A pi dënon? Ja, ja, hopicën. Ja, hopicën. A, pi bojnë të pi qatë mira. O të djarë. Po hojnë me kolegë. Edhe atë Coca-Cola që pja shojnë atë jaronit, ato pja nolin. Për të vizgot atë tash. Ai po do të më shku edhe njerë më mosh. Ka pas raste dhe në tri pica e kom hangër një njerit. Jo që më ka hangër, veç me dënu. Luki, kisha pas qef me dit, për shembull, çfarë kriteri ke plotësu ti në atë kohë kur e ke marrë lejen? Po, është 5.5 benzin, V8 biturbo. Kush? Kirrë dhe që e kam që tash. Jo, me nuk të veta për kerr kur gjane. Po, tha kriterit. Lejen e kerrit kur e ke marrë, Po? po mënej, qysh e ke marrë, cilat kriteri ke plotësu, a e hin test për me shkrim, mandej vozitje në këto. A, jo, unë i bona 18 vjetë në atë vakt, i pa ta bëj 18 vjetë edhe kesh në qytet, shumë me kerr kesh, se unë kerrët e groj për mëtin, 9 vjetë, 10 vjetë që ja kom nisë. Edhe masani në u kthejua në shtëpi kur shkua që ty po është një 15 leje mi kish pasi vllau, tha që se i ke bëjt 18 vjetë. E tani si shkojsha për shembull ty me marr policia, ty me marr kur bësha në 3-4 C, pa adin vllau mi për e të kapet, edhe qështu s'ju met mo pa leje kërr, adin. Ta u morrin, sot u morrin, po në veç vazhdoj për esiti, për esiti, për esiti. Po do me s'me met pa tu. A ne, për strategji e mirë, në to tina, pse jo. Qëre, ti djalë, une, thanë të drejtën jam i lumtur që ka ardhur kjo kohë, se ta së bo liri, të ka gjoa ma herë në kemi hjekë, me ish sistemin, ka qenë sistem autokrat, ka qenë keq, plus të jesh shqiptar në gjenë në ato kohë, ka qenë qytetari dorës dytë. Po rong të drenisës në slirun, tash pse jo na me bo salta, e qka, me shiu, Po vi- plus, Me bo salta mirë, nuk kem nevojë tash, po, me bo salta normal. Hej, le të shijojna, mësa se, po shumë sëni. Plus, diaspora e cila ka participuar gjithherë për këto troje Po tona, vazhdon me participu. po pa tjetër, i përshëndes, ha, kam respekt. U bon si portë e mirë për ta, që edhe ata ta posedojnë një leje. Sështë është. Se Zvicrës, Gjermanisë, së në gjinë, vjen këtu, tak tak, kthehet me leje, si bos. A nejna, pse jo, pse ata mos me pas? Pse mos me shiu ata ëmbëlsinë në e rini e lirisë? Kur i kanë shit paret aty të repesë se se në kanë ato? Ha? Kanë porositur, me të vërtet kanë porositur shumë edhe nga Nuk jam diaspora për kundër këtë unë verë. E? se cili me u pajis me leje, sepse duhet me u pajis. Po ideja është, qysh po i marrin lejet. Qysh po i marrin, edhe unë i kam do kritika qysh po i Çfarë marrin. kritika i ki ti personalisht? Po kritikat i kam se qëre tash. I paguajnë dhe i marrin, nuk është ajo, nuk është Që diçka. pjesa mi pagu nuk është shumë e mirë, se pak dohet mi Duhet ditë ta do sene. paguaj lejen sepse nuk mund ta merr pa paguar. Kjo le të jetë e qartë. Që nuk e leja problem atë gjatë. Se nuk është leja Kena problem? la probleme më të mëdha Kosova, më si ma nej. Sa është është. Çfarë probleme për kena ma të mëdha na? Po çto janë problemet që na duhet fillimisht Problem më i madh është trotinetat. Elektrik qëta. Së pi baj aty djalë, së pi baj. Djali 38 vjet, me katesha i hëpë të ty njënën kopë për parë, njënën për bashkë. Bzzz. Një guri vatër, stin, tani me krye i rozve dhe kukës. I bjen o bash, i bjen sa e s'ko branik. S'nor ku gjo, hopa dam, bob. Sa është është. Ata si të shoni dhe një. A, s'qa foli hish. Edhe su, që pi qojnë delivery. A din që pi grohin me motora, fush fush të hip në Po, po, po. A, ta ti shoh, shoh. Pa këto, na këto, na këto. E po unë e keq pagutëm. Pa këto. Ej! A pi dënon? Ja, ja, hopicën. Ja, hopicën. A, pi bojnë të pi qatë mira. O të djarë. Po hojnë me kolegë. Edhe atë Coca-Cola që pja shojnë atë jaronit, ato pja nolin. Për thëmë të vizgot atë tash. Ai po do të më shku edhe njerë më mosh. Ka pas raste dhe në tri pica e kom hangër një njerit. Jo që më ka hangër, veç me dënu. Qësho? Që ka problemi për mua, që ka problem? Lia nuk ka kur gjo, Lia shka në vjen. Është e vërtet, është e vërtet. Unë e kisha pasur edhe një lutje. Çfarë lutje kite? Për shikuesit, sepse lejet që i prezantova edhe me herët, kam mbetur shumë në stok. Dhe Ka mbet shumë stok, ha? Kam mbetur shumë në stok dhe edhe me duhen që të paguajnë, kështu që do t'i kisha lexuar me lejen tuaj edhe disa emra. Po, Nuk s'kisha thonë, si Do t'i kisha i ki lexuar, numrat e tyre thirrë. Nuk kam numra të shumicës prej tyre, nuk kam numra kontaktues. Për shembull, ky Avni Haziri i ka dikun rreth 3 kopje, le të vije, le t'i marrë, Avni, lajmëro të lutem, sa ma shpejt. Elhami po ashtu, Elhami Aziri, edhe ky le të vije, le të lajmërohet. Ë, I merr, qysh po lexon? Kurtulli. Kurtulli, i merr Kurtulli, po ashtu le të vije. Ky, se edhe nuk po shof mirë, të lutem. Që të ndihmon, të asiston. Hebib Termiani, po, po, po le të vije edhe Hebibi le të lajmërohet. Pastaj kemi Nevina Rama, Nevina Rama, si duke këto, këte e një, mund t'ja lë aty vetë ka të shkoj, ka të kthehem. Isuf Prizreni, Isufi, Baci Isuf, ky i ka skaduar leja, domethënë, A ju kujdesin edhe nëse i skadon? 88 vjeçar është, nuk ka të drejtë të, domethënë të qarkulloj, të ketë leje qarkullimi. Po le ta ketë që të për çka? Nuk e ka shikimin. Mehmet Kalisi. Mehmet, Mehmet Kalisi po ashtu i ka tri kopje. Kush është Erinën më duket se e përmena, Lulzimi, Lulzim, Lulzim ja ku e keni, ku e keni foton, Lulzim të lutem eja dhe, dhe lajmërohu që ta marrësh lejen, po ashtu si po shkruan, Xhevdet, kemi gabuar këtu Xhevdetin, sepse e kemi shkruar Viodet, dhe duhet ta kthejmë prapë ta përmirësojmë një tjetër, duhet ta përmirësojmë, po ashtu, kemi leje mjaft. Jo, pas kemi mjaftueshëm. Po, kemi, kemi mjaftueshëm. Këto janë vetëm disa prej tyre të cilat i mora me vete.